Prokuroria ka hapur procedurë parahetimore për skandalin me mazutin. Një prokuror në prokurorinë e Shkupit është duke analizuar raportet e qeverisë, konfirmon prokuroria për Alsat. Vetëm pas reagimeve të shumta në opinion, do të nisë detektimi për elementet e veprës së kryer penale. Në Prokurorinë Themelore Publike Shkup ka arritur raporti për të cilin pyetni, i cili është dhënë prokurorit publik për veprime të mëtejme. Qeveria dje fajin e hodhi vetëm te kompanitë importuese të mazutit, ndërsa Komisioni Rregullator për Energjetik hapi procedurë për marrjen e licencave të disa kompanive, por për arsye tjetër, nuk kanë pasur rezerva të mazutit. Sipas shoqatave ekologjike, ky është shpërqendrimi i publikut. Ngadhnjim Mehmeti nga shoqata Ekoguerilla thotë se përgjegjësi duhet të ketë edhe për institucionet që kanë mundësuar lëshim të mazutit. Sipas tij, skandali me importin e vajit të përdorur si mazut tregon dështim në sistem. Fokusi duhet të jetë në shkatrimin e shumë jetëve të njerëzve të shkaktuara nga këto mazutet, të cilat janë përdorur qoftë në spitale, në çerdhe, në shkolla, si dhe në kompani dhe fabrika të mëdha, duke filluar nga Kavadari, ku dihet që lindjet nga 10-15 janë me defekte serioze, dekshmëria është shumë e lartë deri në qytetet tjera të gjithë shtetit. Këtu duhet të fokusi të jetë për vepër penale, për rrezikim të jetës dhe shëndetit të njerëzve. Dhe pastaj janë procedurat tjera që kompanit nuk kanë përmbushur standardet që mund t'i kërkoj ligji. Dje, mbi 7 kompani u gjobitën me mbi 50.000 euro për import ilegal, mos pasje të rezervave, deponim dhe shitje të mazutit kontestues. Inspektorati Shtetror i Tregut paralajmëroi kontrole edhe në kompani të tjera me veprimtari të njëjtë.